Klinikat private nuk janë të interesuara të përfshihen në skemën e sigurimeve shëndetësore, pasi shteti e ka të vështirë të rimbursojë privatin në shërbimet që kryen. Kontributi që i derdhet shtetit është minimal për të mbuluar ekzaminimet në aparaturat e shtrenjta. Lidhje me këtë skemë me sigurimeve shëndetësore është pak a shumë që në shteti jonë ne ka vendosur 1.7%, do të thonë sigurimi shëndetësor që paguan punëmarrësi. Kështu që është një kuot pak a shumë e vogël dhe nuk e di në arrin, do të thonë shteti ta rimbursoj për shembull klinikën për gjithë ato shpenzimet që ka, ta zëm një skaner, një litotripsi, anë një ekzaminim që realisht janë goxha të kushtueshme, ilaçet dihen që janë shumë të kushtueshme. Nëse rritet kontributi për sigurimet shëndetësore, them se funksionon, sepse me këtë kontribut që aktualisht paguhen, domethënë, nuk mund të funksionojë në një klinikë private duke patur parasysh shpenzime që hesh klinika për të kryer një ekzaminim. Kjo skem ka nisur të aplikohet 7 muaj më parë në Qendrën Spitalore Universitare për 6 ekzaminime të shtrenjta, por që ende nuk është miratuar ligji për funksionimin e plotë të saj. Sipas drejtorit të Institutit të Sigurimeve Shëndetësore, kjo është një reformë e gjerë që nuk pritet të kalojë përpara zgjedhjeve. Asnjëherë nuk jemi shpejt, asnjëherë nuk jemi vonë. Unë mendoj që këto lloj reformash kërkojnë edhe konsensusin e shoqërisë, kërkojnë edhe konsensusin e të gjithë pjesëve të cilat do të implementohen së bashku me këtë reformë. Do ndryshojnë institucionet, të cilat sot janë shtetërore do kalojnë në publike me vetë administrim. Do ndryshoj statusi i mjekëve. Çdo spital apo çdo qendër shëndetësore duhet të akreditohet, pra duhet të pranojë shumën e shërbimeve që ajo kryen, të lejohet hapja e sigurimeve shëndetësore private. Edhe ministri i shëndetësisë problemin e funksionimit të kësaj skeme e shet tek numri i pakët i kontribuesve. Skema e sot me financimit ka një komponent të fortë buxhetor dhe shumë pak kontributiv. Dhe përsërimi i këtij skeme fragile kontribuojnë vetëm buxhetorët.